fost Muhammad Khan, guvernatorii Kabulit, usulmuan nga mbreti kundërshtar. A i dërgoj për bal armikut ushtrin të cilën e komandon të biriti, për ta zmrapsur armikun. Së shpejti, i erdi lajmi se ushtria e ti ka pësuar disfat, ndërsa biriti që udhishte ushtrin e ti kishte ikur nga fush beteja dhe armiku po ndiqte. Emiri Dost Muhamedi ishte i hutuar. Në njërën anë, disfate ushtris e në anën tjetër, sjellja e turpshme e djalit të ti dhe poshtrimi i popullit të ti. Erdi në shtëpi i zemruar, i shqetësuar dhe i tregoj gruas së ti. Gruaja me njëherë ju përgjigj. Lajmet të cilat i ke marë janë të rejshme. I hutuar e pyet gruan, si mund të jenë të rejshme? I kanë sjell personat e veçantë të shërbimit tim sekret. Por ajo me vendosshmëri ju përgjigj. Ai nuk mund të pësoj disfat në këtë mënyrë, kurse si. Kjo është kokëforësia femrore e insiston në këtë. Mendoj e miri në vete. Por, ditën tjetër, erdi lajmi se ushtria e ti ka triumfuar me djalin e ti, dhe lajmet e më parëmshme kanë qenë të rejshme. E miri erdi në shtëpi dhe ja tregoj lajmin gruas, e cila e falenderoj Allahun. Por, e miri e pyeti. Grua, si e ke ditur që ushtria jon nuk do të pësoj disfat dhe djalin nuk ka ikur? Dhe kështu i hodhe poshtë lajmet e shërbimit tim sekret. Ajo u përgjigj. Allahu e mbrojti nderin tim, kjo është fshehtësi e imja dhe nuk dëshiroj ta zbuloj. Por, me insistimin e emirit, ajo i tha, që nga fillimi i shtatzënis, jam betuar që asnjëherë nuk do të ha ushqim haram, sepse kam ditur që ushqimi halal krijon karakter të mirë, ndërsa ushqimi haram krijon karakter të keq. Kam vazhduar kështu edhe pas lindjes së djalit, duke u larguar nga gjërat e dyshimta që qumshtim mos të ndikojnë në karakterin e ti. Nuk e kam mëkuar asnjëherë pa marr abdes dhe pa falur dy rekate na file. Nga kjo arsye, isha e bindur se karakteri i ti do të jetë i bukur. Në fush betej, kam mundur të bjerë shehit se ky është virtyti karakterit të mirë, por asnjëherë nuk do të ikte nga fush beteja, e cila është karakteristik e njerëzve të ligë. Për këtë, i hodha poshtë lajmet e shërbimit tënd sekret, si të pavërteta.